Në vijim të operacionit antidrog, të koduar Tempulli, në Durrës ka rënë në praga 10 rashtetas të dyshuar. Policia e qytetit bregdetar ka konfirmuar se janë arrestuar 67 persona. Një aksion i nisur prej mbrëmjes së djeshme dhe që po vijon edhe gjatë ditës së sotme. Një hetim proaktiv 3 mujor i prokurorisë së Durrësit në bashkëpunim me policinë, ku janë dhënë urdhër arreste për 67 persona, si dhe shoqërime të personave të tjerë që mund të procedohen në gjendje të lirë. Nga hetimet e prokurorisë janë zbuluar prova që faktojnë se këta persona janë të përfshirë në aktivitetin e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Ndërkohë janë ushtruar kontrole në banesa dhe subjekte tregtare, veçanërisht në lagjet periferike të qytetit dhe në afërsi të institucioneve arsimore. Kjo është faza e dytë e mega operacionit Tempulli, ku deri më tani janë arrestuar qindra persona, dërsa në fokus janë institucionet arsimore, lokalet e natës, ku më së shumti shpërndahen lëndë narkotike.